partizani do i cilin duke da djeri. Si pasoi në prerjes energjisë elektrike, ka ndodhë fenomeni grushtit hidraulik në tubin kryesor të furnizimit qytetit Durrësit. Ka pasur një rritje presioni që ka shkaktuar plasin e tubit në afërsi të stacionit Fushkuqes. Me të marrë njoftimi, është bërë në prerje furnizim me ujë nga stacioni i furnizimit dhe është dërguar grupi i avarisë për riparimin e defektit. Ndërhyrja ka qenë e vështirë, është punuar brenda 48 orëve për ta kthyer situatën në gjendjen e mëparshme. Aktualisht stacioni është rivënë në punë dhe qyteti i Durrësit po rifurnizohet me ujë të pishëm. Kërkojmë mirëkuptimin e qytetarëve për situatën e krijuar. Është një defekt i cili nuk varet dhe është i paparashikueshëm si nga ana jonë. Nuk ka të bëjë dhe me amortizimin e rrjetit. Aktualisht po bëhet furnizimi i depove dhe nga dita e nesërme situata do të kthehet në normalitet. Pjesa e dëmtuar është zëvendësuar nga ana e ndërmarrjes së sjellësit dhe po bëhet monitorimi i linjës gjatë gjithë gjatësisë së saj për të konstatuar nëse ka pasur probleme të tjera apo jo. Rrjeti është gati 40 vjeçar, më shumë se 40 vjet. Ne po presim ardhen e tubacionit të ri, i cili do të përmirësojë si situatën e furnizimit me ujë, si dhe gjendjen e defekteve në sistemin e furnizimit. Kam dy ditë pa ujë. Mora vetë ka ujë që edhe shpejt, mora dy bidona sa për momentin. Pas e qohë, nuk të bëjë. Po tualeti për të larë? Po për ato i mora vetë, për momentin. Se pas atje për të romë njëllë për dhe, po për nevojt e shu, që ka familja. Qërë po bëni për ujë? Po ja, vinë më shumë këtu për ujë cilëse. Si ishtë? Kërë, tani është i turbë, se kërë ka qenë për para ka qenë i mirë, tani është i turbë. Po mundohemi, ja, këtu, me që jemi pranë ujë cilësit, më bushim këtu. Me bidona këtë ujë për tualet? Tualet, sepse për nërët kanë marë normalisht depot për depozitat. Këte përdojnë për tualetet. E kërësi, kash. Kafja me se ekspresi? Me ujë në depo që kanë furnizu. Kanë marë depo. Kanë blirë autobot? Po, po.